14 vjeçaria Galini Karamani që u mbyt tragjikisht pas ditën në sentës në urja të lumit Devoll në Kuçov, ka lënë ndimbje pas jo vetëm për familjen, por për të gjithë komunitetin. Mësuesi e Galinis, Erisilda Hoxha, tregon se ajo ishte një fëmijë plot ëndra, që dëshironte të bëhej police. Ishte një vajzë me ëndra për jetën, një vajzë e cila e donte dijen, një vajzë e cila nuk thoshte asnjëherë jo. Nuk vinte asnjëherë pa detyra, ne jemi shokuar, unë personalisht jam prekur dhe jam shokuar jashtë mase. Galinia e donte shumë gjuhën angleze dhe kohët e fundit kishte shprehur dëshirën e saj për të bërë police. Kishte shumë dëshirë të shërbente komunitetit nëpërmjet rregullit, ishte një vajzë shumë e rregullt Galinia. Kushtet e vështira ekonomike nuk e kishin penguar që ajo të ishte një nxënëse ekselence, ndërkohë që pavarësisht moshës së mitur, kërkonte një punë që të ndihmonte sado pak familjen. Vajza ishte vajzë ekselence. Me 10 në shkollë, ishte zgjedhur president e shkollës, kishte shumë ëndra për jetën dhe ne u shokuam kur morëm vesh lajmin që ajo kishte humbur jetën në lumë. Bile sa ajo i kishte thënë djemës që unë mami dua të gjej në një punë 3 muaj të Beharit që të ndihmoj juve se kemi shumë halle. Galini Karamani nxënëse në shkollë 9-vjeçare rreth Tapi, në Lagjen, ferma Partizani në qytetin e Kuçovës humbi jetën një ditë më parë, duke u larë në lumë me vëllan 12-vjeçar dhe me shoqjet e saj.